Lërguhin nga shëtitorja e shëngjini tregtarët ambulant që përdorin bombula gazi. Ata kishin mbushur shëtitorin e shëngjini duke u kthyer në një rrezik serioz për mira pushues në këtë zonë. Për situatën e krijuar edhe pas shpërthimit të gazit që ndodhi në Velipo, i ka reaguar bashkia e Lezhës, e cila ndërmori një aksion duke lërguar të gjithë ambulantët e bombave të gazit përgjatë shëtitores. Kreu njësisë administrative të Shëngjinit Tonin Uldeda i thotë nuk do të ketë tërërime në këtë drejtim dhe se monitorimi do të vijojë edhe gjatë gjithë sezonit turistik. Bombelat e gazit në një shëtitore të mbushur kaq me shumë vizitor është një problem i madh. Masat tona janë të ashpra dhe kemi bërë sekuestrimin e disa motorçikletave të cilat po tregtojnë në vijën në shëtitoren e Bregdetit. Pra ne do vazhdojmë monitorimin çdo natë dhe nuk do falim asnjë që bën tregti me bombula gazi në shëtitore kur shëtitoria është e mbushur me vizitorë. Gjatë aksionit të mbrëmjes së djeshme nuk kanë munguar dhe rastet e sekuestrimit të mjeteve me bombla gazi për tregtarët që nuk janë bindur këtij urdhri. Gjithashtu policia bashkiake ndërhyri edhe për lirimin e hapësirave publike përgjatë shëtitores, të cilat ishin zaptuar nga tregtarët ambulant.